Dje policët e sektorit për punë të brendshme në Tetov në kuandër të aktiviteteve të vazhdueshme kontrolluese të trafikut kanë përgatitur 27 paralajmërime me shkrim për mos përdorimin e ripit të sigurimit, si dhe zbuluan dhe ligjërisht sankcionuan 8 automjete të parkuara në mënyrë të paligjshme, 4 persona që kanë drejtuar automjetin para se të kalojnë provimin për patent shoferi dhe si dhe lloje tjera të kundërvajtjeve, kurse ndaj shkelësve janë përgatitur parashtresa adekuate.